Presidenti aktual i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, shpalli kandidaturën për zgjedhjet presidenciale që do të mbahen më 24 prill. Pendarovski tha se kandidaturën e shpalli pas mbështetjes publike që mori nga qytetarë të shumtë dhe personalitete të ndryshme për të nominuar edhe për një mandat në krye të vendit. Kandidatura e tij do të ketë mbështetjen edhe të lidhjes social-demokrate në pushtet. Marrëdhëniet ndëretnike sipas Pendarovskit mbeten shtylla kohezionit dhe stabilitetit të brendshëm, ndaj dhe kërkoi mbështetjen e të gjitha bashkësive etnike në zgjedhjet presidenciale. Unë jam Maqedonës, por në këto 5 vjet të mandatit tim nuk ka pasur asnjë rast të vetëm që përkatësia ime etnike të ka qenë arsyeja që dikë ta favorizoj apo degradoj, theksoi Pendarovski. Duke komentuar kërkesën e partive shqiptare që presidenti në të ardhmen të zgjidhet nga kuvendi, Pendarovski tha se është kundër një kërkesë të tillë, pasi zgjedhja e presidentit në kuvend nuk do t'i jepte kreut të shtetit fuqinë që merr nga populli përmes zgjedhjeve të drejtpërdrejta.